Janë parat e tensionit, se jam keq. Shko merre. Jam keq, më sill çka parat e tensionit, se jam keq. Po normal se e besoj. Ti do ta sjell. Po e besoj se je moshë thym. Çfarë jam? Je moshë thyer. Çfarë jam unë moshë thyer? Po. Ti ke mendjen e thyer, more. Po ik, ne po e përshpërisim ti zgjove gjithë. Ti zgjove gjithë shtëpinë. Ti thua ti je moshë e thyer, mo djali pis. A do para tensionin? O njeri i lik, mor, kujt i thua moshë e thyer, mor, maskara, maskara. Unë po shpërisim Kush është moshë e thyer, mor? Kush është moshë e thyer? 50 vjeç po sillesh në 70. 50. Po sillesh në 70. Po pse më puthe atëherë? Pse më puthe? Pse erdhe më puthe, mo? O zorraxhi, pse erdhe më puthe? Zorraxhi. Ik, ik, o plakaruq, o plakaruq. Ik o plakaruq, ik. Ik. Po pse i puth pleqtë ata? Ik, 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 kujton, kujton gjyshin, po ikën. Më kujton gjyshin, po ikën. Ah, shë gjyshin. Po.